Shëtitorja Taulantia në Durrës është një ndër shëtitoret më të frekuentuara të qytetit. Pothuajse në çdo sinë të vitit, kjo hapësirë gjerë publike dhe e modifikuar së fundmi mbetet e preferuara e shumë qytetarëve. Ndërsa kjo zonë, mjaft e preferuar nga të gjithë grupet moshat, është konsideruar si lungomare në jug perëndim të qytetit. Gjatë fundjavave, shëtitorja gumshin nga zërat shoqëritës të qytetarëve që shkëmbejnë biseda me njëri tjetrin apo zgjidhin të pinë një kafe buzdetit. Besnikët e përjeshëm të shëtitorës duket se vazhdojnë të mbeten moshat e treta. Për televizionin Adrianet, ata shprehen se kalon një kohë të konsiderueshëm aty duke u shlodhur dhe kaluar kohën e lirë. Ishit mirë, bere qaves, gjoj bukur, ajri pastër. Shumë bukur, na pëlqen, mosha jonë njerë po knaqemi. Dalim zodit me soqe, marim ma jartë pastër. Shumë bukur, më Durrësi e ka perspektiv që të bëj shumë ndryshime, kemi shumë shpresa që të hapet të zjerohet shumë. Shumë mirë, bile më bukur dhe të bëhet, kënaqim me bërgjetin. Dal arë dite edhe mas dite, e kaloj ditën, me shokët, vinë shokët të shi edhe, e kalim bashkë, bidhin bashkë. Me këto stole të shi e kanë bërë shumë mirë, po të tuj se ka një periudhë vinë për dita. Kështu është mosha jonë të shi pleqni e sapi. Nuk munguan as qytetarët të cilët shprehën pesimizmin e tyre për zhndërrimin e shëtitores. Po, çka, duhet jetë edhe një qik më bukur. Nuk është Durrësi që ka qenë përpara. Është bërë më shumë betona. Këto janë. Janë gjithë plera. Ske ku të edhësh një shishe uj, janë shumë larë tjera distancat. Ka shumë që duhet bëhet, jo pak. Si për shumë? Si për shembull, nuk janë gjënat në vendin e duhur. Për dimën është shumë ftofët, për verë jep nxehtësi. Ndoshta mund të bësh një zgjidhje tjetër. Betonizim si gjithë ne është bë. Kjo nuk më pëlqen. Ndoshta unë që jam në këtë moshë vjetër, rinis mund t'i pëlqej më shumë. Si dursake e vjetër e kam dashur të pishet mes qytetit. Ma gjelbërim. Dhe të bëhet një vend për të nejtë, për të lujtë. Do të vend për të lujt pleqt, sidomos burrat që janë të moshum. Mu më duko sikur po këthejë si në vitet 50. Në vitet 50 ka qenë Volga këtu dhe Leshteri këti ka dalë të shi, ka qenë këtu. Ndërhyrja në det e prish gjithë terrenin. Këto pëmët që i kam bjellë këtë fare. Nuk e di se që kam bo. Në Vlorë me thonë drejtë ke qift me pa me ato pëmët e bukra. Kutonë? Nuk e di se që kam bo pëshkia këtu. Nuk ka punu ashtu si që duhet. Kishe mundësi për shumë që me mjellë pëmë tjera, i që këto, më tonë këto pëmë të kalbëra. Duhet pasrot të madrë e gjithë bregderi, aty jo vetëm shishe, dalë zështë e dy në bregderi, vetëm shishe. I marrin ato leket taksat, me thonë deri, ke bashkia, rria aty në beton. Uro, dhe rasë, ke qep me netu. Ma shumë duhet të ishe gjelbërim. Ma shumë gjelbërim. E ka mëtë betoni, që të themi tjetër. Vetëm për këtë ne dalim shto ditë. Këtu, ja, vetëm beton. Beton. Shëtitorja Taulantia vazhdon të mbes një nga vendet më të frekuentuara të qytetit, edhe pas transformimeve që ka pësuar.